Në rrugën që përshkroi një studius rumun për të njohur vendbanimet arumune nga Korça në drejtim të Srebrenicës, ai u shoqërua nga karavani i Tuni Mustaks. Këtë fakt ai e përmend në librin e tij dhe ndër të tjera flet për aftësitë e arumurit Tuni në rrugën që e shoqëroi. Fragmenti ku flitet për Tuni Mustakën është i shoqëruar edhe me fotografi. Në Srebrenicë njëshin karavanët e ndonmi tankut, e pilodhimës, Bangjel Sotirit. Këto karavane bënë disa rrugë, por tri rrugë ishin nga më të rëndësishmet. E para Srebrenicë Vlorë Skelë, ku transportoheshin lëkurë, leshë, qylyma, serë. Këto mallra shkëmbeshin me flori ose mallra të tjera italiane. Rruga e dytë ishte Srebrenicë, Berat, Tomoric, Voskopoj. Kundër rëndësit tregtare, kjo rrugë lidhte dhe vendbanimet e hershme të arumunëve. Prodhimet kryesore që transportoheshin ishin ato të burmetit, të leshit, punimet e zgja si Velenza, Fëlltaku e të tjerë. Rruga e tretë ishte Srebrenicë Janin Mecovo, ku transportoheshin lesh, bulmet dhe prej andej silleshin këmbore zile. Në këtë udh mbajnë ndezu zjarit tradicional me arumunët e pindit. Por prodhimi kryesor mbetej ai i arit të zi, siç quhej në atë kohë minerali bitumit, që kërkohej shumë jashtë kufive të Shqipërisë. Por në lidhje me këtë lëvizje të karavanëve të Srebrenicës, unë do të rëfej një histori të shkurtër. Selam Musaj me trimat e ti janë në Srebrenicë. Ishte ditë vere. Selami me trimat e ti zbriti në Srebrenicë. Në fillim, qëndrua në mes të fshatit, ku lidhën kuajt dhe më pas shkua në shtëpin e kryeplakut Pilo Takushi. Sotë Tuni u mori kuajt dhe u dha për të ngrënë. Për miqt po piqesh mishin e hellë. Selam Musaj me trimat u shtruan dhe bizetuan gjatë me Sotë Tunin. Në fund, ky u qau hallin se shpesh herë ai dutët u zinin pusin dhe u plaçkisnin karavanet. Pasi e dëgjoi Selam Musaj, nxori një pusull dhe shkroi: të mos preket Sotë Tuni i Çobani. Pre shumë kosh, Selam Musaj me trimat e ti ishin miq të arumunëve të Srebrenicës. Karvani Sotë Tunit nuk u prek nga hajdutët. Pusulla e Selamit Sotua e mbajti për një kohë të gjatë në gjepë.